Raka nga Hall of Fame dhe plasi Moll Sherry mes reperit MC Kresha dhe reperit Stresi. Bëhet fjalë për tekstin e kësaj kënge, ku njëresht i dedikohet edhe reperit nga Mama Shqipëri. Stresi u nis drejt Prishtinës, ku gjithashtu publikoi edhe një video për MC Kreshën me fjalë fyese. Ai edhe për të takuar me të, por nuk pati mundësi. Se çka ndodhi dhe çka do të ndodhë në këtë çështje e kuptojmë bashkë në materialin e vazhdim. Dikur kishte përshëndetje miqësore me Styre, por tani gjithçka mori fund. Bile edhe ajo pak miqësi që ekzistonte shijoi fundin duke u shëndruar në armiqësi. Krejt nisma e këtij sherri publik ishte dalja në treg e albumit të reperit MC Kresha i tituluar MC-klopedi. Dhe përkundër faktit të kritikës së mirë që mori, Kreshës doli diçka që shijimin e suksesit në fytyrë ndali. Kënga e tituluar Hall of Fame, e cila trajton disa fjalime thumba për reperin Stresi, mes tjera shijan. Si po shit dhe shbet, boj, s'mon me full me get ngoj, ket osht me hi vet njoj, ta sheshe qysh do stat vet loj. Pas kësaj, Stresi doli me një video fyese të dielën para ditë rrëth orës 11, ku shpre ta mam si një djal getoje, me të shara e kërcnime. Që ose do me performu në Shqipni, s'ki me performu mo. Pata k***o në lisën e dasën, se do t'i... Ndërsa Kresha i heshtur po shion të jetën e qytetin e ti, Mitrovica. Ora po shënon të 17:30 dhe ja, arriti Stresi shoqëruar nga miqët e tij e u drejtua për një nga lokalet e kryeqytetit. I mlefosur u ndal para kamerës son të përgjigje aty edhe ku na interesonte. Ma kanë bënë des mua dikujt tjetër, unë e qatë personin klapa e kumë majtë, ku ka arë në Tiranë e kumë respektue, kumë qurë rabi, kreta që shënë regullat e rëpira edhe. Dikur që të pretë në besë e meritan me ndërshku, edhe kesh shumë. Stresi, mes tjera është cekë edhe një kacafytje me Kreshën në vitin 2011 në pranitë të këngëtarës Rozana Radi. 2011 në mosaroj i konë me Rozanët, i boj, të ku marrë me të kapë zhak para Rozanët, se të takum shfa familjen e motrën e veç keshe. Edhe posh, në më thonë, aty o konë ato, dhe që ato që thash një intervjist që ato ka ndodhë. E morët babën tem telefon, o, kështu djallë jetë, kështu djallë jetë. Ka rrasën, të posh edhe ditë konakës, e s'deshta me t'lujtë, se keme festimin, o. Dosht me hi vet njoj, ta sheshe qysh do stat vet loj. Fjarit në këngën e Kreshës prekin edhe mish të afrëm të reperit Stresi. Ja, dosat e mi s'mangullin, dosat janë me mund si që shenë edhe vet, gjithë jam me rodhën me dosa. E kam edhe dosin e ngusht, që e quj karamele zana, jo bip nga Tirana. Qështu a puna vla, unë s'po kuptoj. Ju boni dis, hajde vla, ju pres kërë qytetemin, unë përvi kërë qytetani, unë s'po kuptoj. Që punët është, së fanë sa du në realitetin, se s'din sen, që shkën ke punë në një ju erda. Stresi realisht erdi e mbajti fjallën, por në lokalin që e caktoj reperi për takim nuk u po e MC Kresha, a e në atë kohë gjende në Mitrovic duke shikuar TV nga shtëpia me mbi shkrimi në foto qëll. Stresi në video në publikuar merë autoritetin t'i andaloj reperit MC Kresha të performoj në Tiran me një vetbesim të plot, por a e mendoj se si do t'i dal në krye këtyre fjalve Stresi. Unë, sa t'jem gjallaj, kur ta di unë që a i ka me performu, vërsh jo su se marrë vërshë, nëse unë e marrë vërshë e vjen, a i s'ka shanse, jo a i pas përnori klabit me që muzikin e tina t'i. A jo i diegun t'a shëmë rollën Tiran. Klas për Tiran që aty ku Stresi jo thonë mës t'angatrojmë cenin, jo me arë shku në Dorsa, me shku në Vlora, unë jetoj në Tiran. Edhe në Tiran e vendosi unë e kur shkënë e kur s'kënë. Okej? Edhe që i rritë qëmi në fjallë dhe dhe në fund. Unë jam my bad boy. Prive, pas djetra telefonatave, arriti të kontaktoj me reperin MC Kresha, i cili nuk e pa të arsyshme të japë asë dhe një deklarat para kamerës sonë. Po Arkimed Lushaj, si e pret përgjigjën nga reperi Mitrovic Ali? E presë më përgjigjë edhe që shikon përgjigjë une, se kom problem, hiqë. Unë s'pendona që akum fol në atë video, hiq, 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 hiq. Ku marrë prej Tiranë e vrap, shumë shpejt, me s'il të punë me një herë e mirë. Qështë kjenë qef ata? Kresha, ku shok Kresha, ku shok? Kresha, fmi i vogët, e ka rej blerë, e ka në rej... Një shkollarë që ja kanë dhonë, i kanë dhonë famë dhe i ka shkeli, a i shok dhe vetë, se mu shok nuk mu shkeli, se na kena regullë në shëshni. Kështë i thënë regullat e kapë mjergullë.
Stresi pas videos së publikuar duket i nxet për Bela. Fjalët e shprehura në lagjën e tij të lënë përshtypjen se diçka e madhe do të ndodhë mes dyshës në fjalë. Nuk po lypi u ferk, ai ka lyp ferk. Hajt se na po e kalojm kët bifën që ka bën. Unë e skaloj bifën, unë jam punë e mia. Mos e kom thonë atë, mos më provokoni pa lidhje. Unë sti qysh më zgjidh ndryshe këtë punë valla. Më au kthy si avlen, më mirë e qesni video në iPhone ti e shoj. Well, that's it. Stresi thot që si avlen të ja kthej me të njëjtën tempo që ja bëri Kresha ti, por a do t'i dedikohet një disk komplet e repartistit MC Kresha? Fatë mirësirë, Zoti është i madhë, dhe ku pas me mjë albumit është mështohet edhe i kongë plus. Kështu edhe ndodhi, kënga në pah doli. Stresi erdhi në Prishtinë e përsëri u kthye në Tiranë. Me Kreshën nuk u takua, por si do të përfundojë gjithë kjo gallashfaqje mbetet të shihet në të ardhmen e afërt. Lidhur me këtë zëng, Prive do t'ju mbajë të informuar.